një popullit. Për shembull, kur jemi në një udhkryq mes idealit edhe interesit, kjo avangard, kjo mas kritike duhet jetë ajo e cila ka me na mësu neve gjithë popullin se nëse jeni në udhkryq, duhet të zgjedhësh me do e mos, ose idealin ose interesin, duhet të jesh i parapërcaktuar, pa hezitim, pa hamendje, se ideali është i pari, interesi s'është me rëndësi. Ose, kur jesh në udhkryq tjetër mes kauzës dhe karrierës, ti duhet të jesh i vendosur se karriera domosdoshmë nuk është element momentan, nuk është interesi joti superior. Interesi joti superior është kauza jote. Interesi kombëtar, interesi i shtetbërjes, interesi i kënaqësisë Zotit e kështu me radhë. Andaj, kjo është ajo roli i avangardës, asaj mase kritike, e cila do thotë zakonisht e përgatit popullin që në momentet kritike të dinë se si pozicionohet. Dhe farë Zotit, do thotë populli jon e ka tregu maturinë e tij në momente kyçe. Për shembull, në luftën e Kosovës në vitin 1998 dhe 1999, populli shumë në mënyrë ma të qartë edhe ma të mirë ditit përcaktohet në cilin anë do të jetë, sesa disa elitarë. Se një pjesë e elitarëve, ta themi kështu të roq, thonin Adem Jasharit, rahmet i pas shpirti, që sot ne kemi heroj kombëtar, thonin është produkt i udhbës. Nuk e harrojmë na këtë situatë. Ata ishin elitarë në atë kohë. Mirë po populli tha jo, kjo biri jonë është. Edhe e përkrahan edhe e ndihmuan edhe normalisht përkrahja popullore atyre celulave të para të PUÇK-s e bori domethënë edhe ndryshimin e gjendjes së shqiptarëve në Kosovë. Kështu që do të populli momentet kyçe ditit lunë rolin domethënë pozitiv që të jep një ndihmës do thotë një idealit të sinqert, edhe pse do thotë një pjesë e elitës asaj kohe vlerësonin se është destruktive dhe e dëmshme.